Mirë, jemi rikthyer sërish në studio, do flasim për një shfaqje të pazakont në fakt, sepse bëhet fjalë për dasmën e Figaros, një nga shfaqjet klasike, mitike, kështu me radhë, por që vendoset në skenë nga nxënësit e liceut artistik. Kjo është arsyeja që kemi në studio zonjën Etleva Kolnikaj, e cila është drejtore e liceut artistik, dhe regjizoren Claudia Ira. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Unë nuk shoh pasyze dhe tek mbiemri po ngatrohesha, domethënë. Megjithatë, zysheva, mirë se erdhe. Bëhet fjalë për një shfaqje që ju e keni vënë edhe në Skampa, edhe këtu në sallën e liceut. Thuhet që është e jashtëzakonshme, domethënë. Unë mora vesh me shumë vonesë sepse do kisha ardhur me patjetër. Në ratë parësi u ka vajtë mendja, sepse... Farë rastësisht vitin e kaluar, kur mbyllëm vitin shkollor, më lindi një ide, thashë, që të bëjë diçka të ndryshe me liceun, sepse, thashë, koha e kërkon që të kapësh disa gjëra pikante, që dhe fëmijët të tërheqësh sa më shumë për bërë gjërat mira. Dhe kështu lindi ideja operas, në një mbledhje të shkurtër me departamentin e kantos, ishin shumë skeptik, sepse opera është një gjeni shumë e vështirë. Brenda saj ka të gjitha llojet e elementeve të një arti, duke përfshirë regjizurën, skenografinë, kostumografinë, vokalin që është i padiskutueshëm, orkestrën, teatrin. Do të thonë, është një shfaqje aq komplekse, saqë dhe puna që duhet bërë dhe përkushtimi do të jetë shumë më i madh se sa një shfaqje normale, siç është mësuar të bënin nxënësit e liceut artistik, duke ditur këto koncertet simfonike, vokale që janë të një përmase më të thjeshtë, po themi. Dhe kështu lindi si ide, fillimisht të gjithë ishin skeptik me përjashtimin tim që isha e bindur që duke njohur kapacitetin e nxënësve të liceut artistik dhe të mësuesve, isha e sigurt që do t'ja dilni mban. Shfaqjet e para janë bërë në fakt për 77 vjetorin e liceut artistik, që ishte në dhjetor të vitit kaluar. Aktiviteti përmbyllës i asaj dite festive u mbyll me operon Dasma e Figaros në sallën e liceut artistik. Pastaj më pas kemi bërë edhe disa shfaqje të tjera, po në liceun artistik, në teatrin Skampa dhe do të bëj edhe një tur gjë në të gjithë vendin, kryesisht në ato vende që kanë teatro dhe që sepse dhe salla që duhet për të bërë një opera duhet të jetë ka ato specifikat e veta. Duhet edhe radh parë sepse ata nuk janë mikrofonuar dhe kështu që kanë nevojë për akustikë dhe kështu me radhë. Akustika është nga. Do të thotë që më merr mendja në Shkodër është një teatër që i plotëson kriteret. Shkodra do të jetë një nga destinat. Po dhe Durrësi i plotëson kriteret. Domethënë kështu që mund të ose teatri Korçës, a ku e di. Korçë, ai teatri Korçës akoma nuk është, me sa di unë akoma nuk është. Jemi në bisedim edhe për teatrin e Korçës, sepse në fakt shfaqja është i ka të kaluar për masat e të themi nxënësve. Ajo është një shfaqje e Mirfield, ka rreth 60 skena. Pra nuk e keni prerë shfaqjen, e keni lënë. Jo, shfaqja është të prerë sepse ajo të jepet nga fillimi në fund shkon diku te shumë gjatë, ka 3 orë. Por vështirësia më e madhe në fakt e shfaqjes e Dasmës Figaros është pikërisht ato recitativet. Recitativet, gjuha e folur. Po. Dasma Figaros e Mozartit është një opera bufa dhe pjesën më të vështirën ndërsa e plus vokalit ka recitativ në gjuhën e folur dhe ishte gjitha në gjuhën italiane. Pra, sepse kanë gjuhën e operës. Dhe se din të gjithë. Me gjitha, ata pretendohet që t'jenë nëse pasën e këngëtar lirik, dhe më të italishtën e kanë bazë, dhe nuk mund të... E kanë, edhe e kanë bazë, po problemi i recitativeve është që në dialoge duhet ishin njështë zakonisht të sakt, dhe dialoget shoqërojnë recitativet, pra shoqërojnë edhe me shoqërim, me piano, me orkestër. Po, e kam iden, Dasma e Figaros e njofë si vepër, dhe më pëlqen shumë, është operat e Mozart janë fakt veçanta se janë diçka mix mes teatri dhe operas. Ti ke vendosur ndonjëherë në skenë vepra muzikore apo është hera parë? Jo, është hera parë, madje është. Ti je regjizor e vjetër, domethënë. Është regjizor shumë i vjetër. Vepra muzikore ke vendosur muzikalin ti? Jo, një sekond, po flasim tani për opera. Në fakt ka qenë Eva dhe prandaj e falenderoj sepse më ka nxjerr, si thua, nga ai zhgulli i fëmijëve
të cilin e adhuroj pa diskutim. Te Teatri Kukullave. Te Teatri Kukullave për 27 vite, edhe në maj të vitit të kaluar, më dha mundësia që të kisha një muzikal, pra prap me fëmijët e litë, fëmijët. Mm. Unë i them fëmijë sepse jam mësuar që t'i flas fëmijë për dashurinë, normalisht i udhuroj dhe komunikimin. Të rinj, nuk diskutohet. Dhe me këta të rinj arritëm të realizoni një musical, High School Musical, që është i njohur, pak a shumë për moshën e të rinjve, por njëkohësisht edhe për të rriturit. Dhe pata fatin që tek muzikali i parë të kishim një sukses të jashtëzakonshëm. Në fakt mora shumë zemër sepse muzikali duke qenë një zhanër disi pak më i lirë në mënyrën e zhvillimit të regjisë, i thashë Evës po, punuam fort dhe ja dolëm të gjithë mban. Tek opera kur më tha Eva në fillim, them të vërtetën, jo. Prita gocë. Jo, jo. Jo, i thashë jo. I thashë jo. I thashë jo. Ti e binte, sepse ti jam shumë e sinqert, un jam. E leva të binte, apo mbi të mua ti i tha po. Po të vazhdoj të pak. Jo, realisht ke lirë. Un jam rritur nga një babai i cili ka qenë këngëtar lirik dhe më ka mësuar me pjesën lirike, domethënë jam rritur si fëmijë me muzikën lirike. Pra, e kam dashur shumë muzikën lirike. Adi, thot që kam vesh për muzikë. Thot Adila. Adi Hila, shumë ka thërë. Thot që ke vesh për muzikë. Adila Gënje. Gënjënë? Mo, se të mërë. E dipse, po, jam bushin mëndë një grua s'time që kishte vesh për muzikë. Po, keni bërë një duet fantastik. A kam bajtë dhejnë orën dytë natës. Duetin e keni pasur fantastik. Gjush duet, më i vajtë. Ja, mo, la kopja pju bella, del mondo. Po, ka qenë një të mërë. E kuptoj edhe në këtë sens, pra, e rritur me muzikën klasike me dashurin, e orientuar nga muzika shumë, kur Eva më tha këtë, tha kam dëshirë dhe domosdoshmëri. Tek pjesa domosdoshmërisë thash po. Të thot Claudia që në një avriesht un kam ndenjur deri në 3-4 mëngjesit, shikoja të gjitha variantet e Mozartit, sepse doja të bëja këtë që thua ti. Un Mozartin e njoh sepse është shumë ndryshe. Mendoj edhe për një regjisor i cili është marrë me operën, është shumë i vështirë. Jo më për një regjisor e cila kishte për herë të parë. Ishte një thikë me dy presa, por dy operat e tij më të vështira. Domthonë nuk kjo dhe Flauti Magjik janë sepse kanë të dyja të njëjtin karakter, por janë dhe si prallla, edhe si pregjim. Kanë edhe kanë dhe shumë domethënie pas batutës, pra kur flas për batutën në regji, flas për pas arive, pas gjithë skenave muzikore. Dhe kam përshtypjen se janë të konceptuara për t'u dhënë oborin. Ta studioj, po them, kam studiuar nuk e di sa variante të kësaj opere. Po bura re që e kishin nxjerrë dhe orkestër në skenë, gjeni do thotë, s'ke pas grop, padyshim. Domethënë, por e ke vendosur në skenë, orkestrat e Mozart nuk janë shumë masive, domethënë, sepse janë përgjithsi vetëm harqe, domethënë, por edhe fyje e kështu gjëra. Ideja është në fakt që ishte ideja totalisht e Evës për pjesën e vendosjes sepse un përveç faktit të regjisë që e kam bërë me shumë dashuri ka qenë bashkëpunimi i jashtëzakonshëm i profesionistëve sepse duhet të flasim gjithmonë është gjuha e muzikës, ajo që prek direkt spektatorin, jo se nuk duhej regjia, por muzika dhe, si thua, ana profesionale dhe puna e jashtëzakonshme mësuesve bashkë me këta student apo nxënës, bëri që të ishin në majet e tyre. Pastaj regjia i shkonte, si thua, si një mbështjellje dhe përshtatje e gjithë kësaj ane profesionale muzikore. Dhe ishte Eva ajo në fakt që tha që unë dua ta kem këtu tha orkestrën, çështje e dëgjimit dhe njëkohësisht e disa raporteve, të cilat unë me shumë sinqeritet nuk kërse i njoh, siç e njohin profesionistët. Jo, po me këtë gjetje që keni bërë tani e keni kollaj ta vendosni ku doni ju. Ju mund ta çoni, mund ta sillni edhe këtu, ta zini gjithë studion dhe ta vendosni. Domethënë me sa mundet, ja ta shohim një herë, po, pse jo? Domethënë është, domethënë, një test e hapur domethënë. Jo, problemi është mund bëj kontin Alma Viva. A dash këtë person më interesant do ta bëkë ti. Me jetë nga moshat për 70. Jo, se ka edhe normalisht edhe dueti i fundit është shumë i bukur, kështu që mund t'i gjejmë fare mirë edhe. Jo, problemi vendosjes së orkestrës, sepse operat e sa të dhe u që orkestra duhet të jetë në grop dhe gjithë skena duhet të jetë në dispozicion të këngëtarëve dhe skenografisë. Por në sallën e liceut artistik ne bëm një modifikim, hoqëm një resht karikesh dhe vendosëm orkestrën si në grop, ndërsa në teatrin e Skampus kur u dogj para disa vitesh teatri nuk arritën ta rikuperonin më gropën dhe u detyruan bën një përshtatje të tillë. Por orkestra nuk është e vogël. Orkestra është 40 nxënës dhe janë 40 nxënës. Vetëm harçet dhe pak flaut. Sepse në fakt Dasma Figaros ka dhe instrumentistët, ka dhe instrumentat të tjerë brenda formatit të saj, por ne zgjodhëm formatin pak të thjeshtuar, për të thjeshtuar për E, sa ko prova keni bërë? Atëre, si ide u hodhë në qershor, si ide. Që filluan provat, kemi filluar në shtator,
basi filloi shkolla, por shtatori shkoi jo biseda, jo ndarje, jo diskutimet. Diskutime, tamam, tamam, provat kanë filluar në tetor dhe atëherë filluan dhe audicionet. Se kemi bërë me audicion. Këngëtarët janë të gjithë të njëjtit brez apo atere, janë edhe klasa tjera? Atëherë, këngëtarët janë sepse kanë, to janë në liceun artistik fillon në vitin 10 studimin. Në shkollën e mesme. Ose vitin e parë që ti bie. E bie vitin e parë gjimnazit. Viti i parë gjimnazit. Dhe pjesa më e madhe fëmijëve aty janë të vitit dytë. Domethënë kanë fiks një vit e gjysmë që kanë studiuar kanto. Se duan pak provë, duhet një lloj eksperiencë. Faktisht unë ja thashë në fillim ishte një skepticizëm shumë i madh nga të gjithë ne sepse duke qenë se fëmijët ishin plus ishte gjë e pare re, por edhe problemi ishte që të pamësuar, dhe ne mbaj mend për shumë të provat e para që kemi bërë në skenë me Claudion, ishëm të dyja pak të tërhequra apo boqa, do në po shumë skeptike. Se këndonim, po as interpretim dhe as komunikim. Mi do të nisonim vepër. Pa diskutim, që është shumë vështirë. Çfarë zëra kam më tepër të liceu? Ka tenor, soprano, apo ka dhe... Kryesisht janë soprano. Se Konti i kolegut ka bariton bas. Bas baritoni. Bas bariton, ka, do më thonë, shikoj, ishte dhe fati, sëpse edhe të përzjedhësh cilon në vepër të vendosësh, do të shikosh një qik edhe potencialin në zënësave që ke bronda. Dhe këtu vind pak kishim fatin që kishim një Figaro, një djalë shumë të talentuar. Shumë të talentuar. Unë i the maestro, unë personal. Ai është realisht e fiton ato fjalën maestro, sepse Noel Prifti. Është maestro i dytë më i njohur në Shqipëri. Është, domethënë, ai djalë njifte çdo notë të partiturës orkestrës. Po të doje mund t'a lidhë orkestrën ta dirigjonte. Biles dirigjonte, më thënë bënte dirigjimin vetë, faqë që t'u futeva, po nga qefi, shpigoj nga qefi këto gjëra. Shikoj një të ri i cili njihte operën nga fillimi deri në fund, pra jo vetëm pjesën e vet, gjë të cilën neve për shkakun në artin dramatik e them që duhet njohim gjithë pjesën, gjithë dialogjet. Ai njihte operën nga fillimi deri në fund, dinte ku do futej Keli, ku do futej Claudia, në çfarë mase duhet ishte orkestra, ku duhet futej piano. Më thënë, unë jam çuditur. Asistenti Claudias. Edi thashtë të mbajnë që asistent janë që jam. Ai nuk e di, pas ka rrugën të shtruar. Ai e ka rrugën të shkuar, të shtruar dhe e sigur që... Sidomos të Big Brother 2035. Kjo opera e rriti shumë. E rriti shumë. Ata unë mendoj, ju vetëm për Noelin, për të gjitha ta trinë që normalisht janë aty, nuk kam fjalë për t'i falenderuar, sepse mendoj që moshatarët e tyre mund t'jenë diku kafeve, ata duke studuar me orë të tëra në për klasa, dhe pastaj duke bërë... Në i këta kalenë gjithë në universitet, në artë. E punë... Po të gjithë. Jam e bindur që disa për tyre nuk do t'a kenë më fatin që të arrim... Ata që dëshpëtojnë nga kjo punë. Ata që dëshpëtojnë nga kjo, do kenë fatin të vazhdojnë, pamërësisht se jam shumë e bindur që të pak të në ky kast ose këta në zonën që dollën, se e thashe preka dhe më përpara ishim të përgatitur dy kaste, të gjithë këta kanë marrë një vetbesim në vetën e tyre, që këtë gjë do ta bëjnë, një eksperiencë e bukur për kjo që ka fantastike. Jam shumë kurioz vita shoh. Në Tiranë kur do vazhdoj? Do të thënë është kur e keni planifikuar? Tani unë shfaqja radhës është do të jetë brenda javës, do të jetë ditën e mërkurë në sallën Torino Rapi. Ç'a i bie mërkura? Tentet para ditës. Mërkura i bie një në fakt. Po, në qoftë se ti ke për të premten, hajde të shtunë të tatë të thave. Jo, duhet të dija sepse mos gaboj të mërkurën mos është premiera e operës tonë pastaj. Jo, unë shfaqja ti bëjnë drekë. Tektikut. Shfaqet i bëjnë në drek. Po pse në drek mi gose në drek shumë mirë, shofim dhe Atalanta Inter. Në orën 1. Në orën 1. Po jo pra se imi. Po sala nuk është e jona, ma zdite, kështu shumë. Janë të një. Ku është në... Ke sala, Tonina Rapi, liceu artistik. Tonina Rapi. Dhe këtë herë do t'a bëj pak ndryshe, sepse edhe veshën nuk do t'a bëj më me veshën klasike që ju keni parë dhe që unë ju qova fotot, po do t'a bëj me veshën casual, si që vishet rinja sot. Me gjinse, me bluza, të bëjmë një Mozart pak më ndryshe. Konti do ketë mundësi të kërkoj palje, palje konteshës me gjinse. Po gjëja më e bukur e operës është ajo finalja, ku dalin të gjithë. Shumë e bukur. Unë mendoj që gjithçka është e bukur. Gjithçka është e bukur, por në mënyrë të veçantë finalja ka një dalin të gjithë bashk, uron gjithë bashk njëri tjetrin, të gjithë bashk janë ndjerë krenar për gjithë ato që... Ja dhe Noeli. Ky është Noeli. Ky është Noeli.
Ja, kjo është finalja. Ja, dhe gjithë bashkë duke gëzuar. Ja, po. Çiko, gjëja më e bukur që ka liceu artistik se un nuk do rresh së thoni këtë shprehje. Tirana dhe të gjitha shkollat artistike në gjithë Shqipërinë, ata që kanë shkolla artistike, ato vende që kanë shkolla artistike nuk kanë brenda tyre një thesar të paçmuar. Sepse të gjithë artistë janë thesari këtij kombi. Dhe tashi ka filluar të lëvizin tamam gjërat në lidhje me këto shkollat artistike në vend, sepse deri tani kanë qenë disa probleme që nuk i kanë arritur që të nxisin nxënësit që të dalin në këtë vetbesimin e tyre. Por tani ligjet gjërat po ndryshojnë dhe jam shumë e bindur që shkollat artistike në vend do të marrin përsëri një hop të madh përpara. Por unë vazhdoj ta them, kush ka shkollë artistike, ato rreth lum që i kanë, kanë një thesar brenda tyre. Dhe një nga këto është dhe liceu. Ju falenderojm shumë, ju urojm shumë suksese. Pra, mërkurën në orën 1 drekës tek salla Tonin Arapi në Liceun Artistik Tiranës, që një nga sallat më të bukura të koncerteve në Shqipëri, është rinovuar e gjitha, pra është teatër për vërtet. Faleminderit Claudia, faleminderit Sheva, dhe pas pak do përqendrohemi te zona Florenca, e cila do të gatuaj qofte patatesh me kos. Por me që ne nuk e gjenim dot fantazin, e zëvendësuam me një foto ku ka pana, jo kos. Është kos që trashet me miell. Sepse sot Fabi zbuloi që po ta trashësh kosin me miell, del kështu, zonja, del kështu nëse ne trashim kosin. Figaro kua, Figaro la, Figaro tjetër opera. Kam ide që mos ka që po, ka më kujtua. Ka më kujtua. Jo, ska e gabim. Nuk është Figaro opera. Figaro. Das my Figaro është Mozart. Është Rigoletto. Berberi se vini. Të qe, tjetër gjë. Shiko tash, më vjen keq. Unë më mirë mund të marr të përsipër të bëj atë me ptamë patate se sa të këndoj në opera. O zot. Më mirë, hoqe dorë, hoqe dorë. Direkt. Mirë, po pafshim, vetëm pas. Ja, kjo është ajo që s'bëj dot, se më pyete përpara ç'është gjë që ti se bën, nuk këndoj dot në operë. Do vish me mua në orën 1. Nuk vi dot. Do vish. Po vi pra. Sfide hapur ta në orën 1. Do vish.